Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'ın efendim, salavat ve selamet Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem thot, innemen nasru ma'as sabr. Medvertet fitorja vjen me durimin. Durim aktif. Durim në pun. Durim në angazhim. Durim në hulumtim dhe kërkim të zgjidhjes. Fitoria vjen me punë, me aktivitet, jo durim pasiv, jo me ndejt duar kryq. Po inna al faraj ma al kërb, dhe se zgjidhja dhe rrugdalja vjen momenti kur vjen edhe piklimi dhe shqetësimi. Po inna ma al usri yusra, dhe me dëvërtet me çdo vështirësi vjen edhe lehtësimi. Po inna ma al usri yusra, dhe me çdo vështirësi vjen lehtësimi. Këtë që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë hadith jep tre mesazhe shumë të rëndësishme në jetën tonë. E para, se triumfi, fitoria nuk vjen pa punë, pa angazhim të vazhdueshëm, pa qëndresë, pa rezistencë. Duar kryq nëse rrin dhe nuk bën asnjë sen, nuk mundesh fitosh asgjë. E dyta, kur të vijnë pikëllimet, shqetësimet, mërzia, të dije se shumë shpejt ka marrë edhe zgjidhja, edhe ndihmesa prej Allahut subhanahu wa taala. Andaj mos lejo që me të sundu shqetësimi dhe mërzia, por dije se kjo e ka një fund dhe ka një zgjidhje. Dhe e treta, që u përsërit dy herë, me çdo vështirësi ka lehtësim. Me çdo vështirësi ka lehtësim. Kjo është vërtetimi asaj që Allahu në Kur'an thot inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Me të vërtet, me çdo vështirësi ka lehtësime. Me çdo vështirësi ka lehtësime. Thot Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu, thot me çdo vështirësi ka dy lehtësime, një para dhe një mbrapa. Andaj, këto porositë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që ne i lexojmë vazhdimisht dhe na shoqëron jetën tonë, fatkesish kur kemi sprova dhe vështirësi dhe të lashe, nuk ndalemi t'i kuptojmë ato dhe nuk ndalemi t'i analizojmë ato, dhe nuk e shohim realitetin tonë në prizmën e tyre. Dhe çdo herë kur ne e analizojmë realitetin tonë në prizmën e tyre, vërtetohemi në vërtetësinë e asaj që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Askush që ka ndej duar kryq nuk arrit fitore, dhe çdo pikëllim dhe mërzi s'ka vazhdu për gjithmonë, dhe çdo vështirësi s'ka mbet e pa eliminuar me lehtësimet që kanë shoqëruar. Pra kjo është realitet. Dhe ne si besimtar u besojmë porosive të Zotit dhe porosive të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe prej tyre ne udhëzohemi edhe orientohemi në jetën tonë. Edhe me to marrim fuqinë e duhur për të përballur me të gjitha sfidat, vështirësitë dhe telashet që na dalin në rrugë, të bindur në triumf, të bindur në fitore me lejen dhe ndihmën e Allahut subhanahu wa taala. Pra, ti kemi parasysh të udhëzime dhe në prizme të rejtë jetim për fituar bekimet e Zotit, mëshirën e ti dhe sukseset dunjo dhe në akhirat. Zotit shpërlejt, bëselamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.